Analisti politik në Azi Alili ka ardhur për pushimin në Bregdetin Shqiptar. Ai ka thënë se askund nuk është më mirë se në Shqipëri, duke hedhur poshtë dezinformatat për çmime anormale. Alili ka treguar se në market në Shqipëri ka mundësi edhe të vetë shërbimit, shërbim pa lekë, me kushtin që pagesa kryhet ndërkohë. Pushimet në Bregdetin Shqiptar të lënë përshtypje sikur me që në shtëpinë tuaj, që 24 vite me rregull pushimet i kalojnë në Bregdetin Shqiptar me familjen time, dhe mendoj se kudo që shkon, nuk e ke më mirë se në Shqipëri, sepse çdo gjë t'i ngullon shqip dhe vetëm shqip. Prandaj dezinformatat dhe thashëthimet për shpime enorme nuk qëndrojnë, por shërbimet e huaj në çdo pore të jetës tuaj janë duke vepruar me qëllim që të fusin elementin e përçarjes. Prandaj si shoqëri duhet të jemi syçelur dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të mbetur pengja mashtrimeve dhe spekulimeve të tilla. Ajo çfarë më së tepërmi më lë përshtypje vetë shërbime markete, mund të shërbesh dhe pa lekë, nëse nuk e lekë të mjaftueshëm për momentin, pronari apo pronaria të jep mallin pa lekë, të beson se do i kryen obligimet ndërkohë. Ky element është një vërtet i lartë human që nuk e ken në asnjë vend të botës.